këto momente kemi drejtorin Olsi Rama. Po krevisa me drejtorin Rama, cilin duat ta uroj për fitoren e këtij derbi dhe ta pyes si kanë qenë këto ditë te skuadra e Partizanit, u duken të vështira në fakt pas humbjes me Vllaznin, sa i lumtur dhe krenar jeni për skuadrën dhe klubin që fitoi këtë ndeshje? Sigurisht që janë ditë pune të zakonshme, me problematikat e përditshme të njerëzve që mundohen që të çdo ditë të ngrejnë nivelin e Partizanit. Është vërtet që mbas humbjes me Vllaznin, jo më tepër mbas humbjes sesa mbas mënyrës së lojës, kishim vetëm vetes një objektiv që të paktën të bënim atë që një ekip profesionist duhet bëjë, që lojtarët të shprehen me karakterin që kanë, edhe besoj që e treguan fushë. Trajneri Golela shpesh në daljet e tij thotë që Partizani nuk është për titull. Ju si e shihni, e bën për të larguar presionin nga skuadra? Ju vet si mendoni, është kjo skuadër për titull? Unë e kam thënë gjithmonë që titulli është një objektiv i vogël, në sensin që ajo për cilën ne punojmë për ditë është që të rrisim nivelin e ekipit, që të formojmë një ekip që të fitojë në vazhdimësi. Dhe ne kemi ndeshjet e radhës dhe pastaj në fund llogaritë bëhen edhe shikohet se në cilin vend klasifikimi jemi. Jam i sigurt që nëse do të vazhdojmë të interpretojmë ndeshjet siç kemi interpretuar atë me Erzenin apo si dhe këtë derbin sot, me këtë shpirt gare dhe me këtë karakter, atëhere në fund të bëjmë llogarit dhe besoj të dalim mirë. Studio. Skëndi. Përshëndetje drejtor, urime fitore. Nuk kisha pyetje, por një kompliment për mënyrën se si e menaxhuat këto ditë të vështira para një derbi, sepse mendoj që kjo është diçka më e vështirë se sa ndoshta taktika, mënyrën si do të luajë skuadra. Pra mendoj që ajo qetësia bëri këta lojtar që të japin maksimumin dhe ta fitojnë këtë ndeshje. Faleminderit, i pranojmë komplimentet gjithmonë se nuk është se na bëjnë shpesh. Por në fakt ti e di vetë se i ke luajtur të derbit dhe e di që është më lehtë të përgatisësh një derbi sesa një ndeshje me ekipet e vogla provinciale. Sepse derbi ka të karakteristikën që i karikon vetë lojtarët dhe ata domethënë kanë motivimin e duhur. Detyra jonë është që t'ju rikujtojmë vazhdimisht se domethënë që ti jesh profesionist çdo ditë dhe çdo natë. Përveç Tiranës, qetësimin e cilës skuadër tjetër mendon se do të ketë Partizani në vimësi për titullin? Unë mendoj që klasifikimi e tregon vetë. Domethënë është një kampionat interesant, është një kampionat që çdo ditë dhe çdo javë që kalon po bëhet edhe më interesant, ku e shikoni vetë se si ekipet shkojnë në fusha ose presin ekipe që mendohet në letër do të jenë të thjeshta dhe humbasin pikë. Tirana është aty bashkë me ne, është Egnatia, pa diskutim, Vllaznia. Besoj që, domethënë, mbase e kalon pak treni Erzenin, Teuta po ngjitet. Të gjitha ekipet, domethënë, janë ekipe që ta vështirësojnë jetën, mund të ta vështirësojnë jetën në çdo ndeshje. Më lejo edhe diçka për batut dhe për ngacmim, se gjithmonë Olsi Ramën në përfundim të derbeve kemi parë pak të mërzitur, të irrituar me arbitrimin, por besoj që gjithçka ka shkuar mirë kohët e fundit, apo jo, dhe jeni i qetë. Jo, do më thënë, bas unë jam mundohem të jem sa më koherent dhe për mua rezultati nuk është gjithmonë gjëja që më intereson, mua më intereson edhe mënyra si lojtarët shprehen dhe ndeshja. Dua të them, do të komplimentoj në fakt arbitrat sepse mbajtën 1 metër gjykimi. Do më thënë, kjo ishte më e rëndësishme. Nuk, do më thënë, në të dyja krahët, pati faula, u lejua një loj burrore, dua të them, edhe normalisht nuk besoj që të ketë kontestime nga palët dhe unë mendoj që ky është një sukses për arbitrat. Arbitrat duhet të jenë ata që në fund të fundit në një ndeshje duhet të jenë të padukshëm, por të vendosin drejtësi. Dhe unë mendoj që nuk besoj që dhe Tirana të ketë në një kontestim, po as ne, megjithëse domethënë dua të them që duhet të shprehim edhe një farë besimi te kjo klasë arbitrale sepse dhe ata duhen ndihmuar. Mirë, faleminderit Rama. Faleminderit juve.